jeta be mësimish. Mera më mujë o korës më ka dash me mësime. A bëni alepram për neve dhe? Pa, pa, pas ju ardesa, vetë nga dina vesh shërbime, se s'ka nevoj nga të dvoj mësimi. Oj, keki, së do vire, së do! Puste, puste, mua, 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 mua! Kuku zabë që farë ndjenjesh me dek me një thes me pare. A, po del në tema, po të qes one me flakaresha. E di që ka bujnë këta kretë, e di që ka hojnë, e di ku i kanë parët, ku i lujnë. E, më s'na kanë shdim pljosë mërën, në snajpë? Po, pljosë, se kam pljosën, ku që? Po ma kendi që motrë, po ma kendi. A, jo, jo, motrë, është në venë sigurët, është më e sigurët se ti, motra. E tezës, o. Tezës? Po. E tezën, ku e ke qështi? Mërina, o tezëja. Mërina? Po, më ka dik. Mërë pofshim, natën e mërë pofshim. Ka për dreqit, zheja që aty, me shne, ullë për tëmë aty pisë, njëherë pisë. Kush i ka bobe këto? Kush i ka bobe këto, full? Une. Fenomenal! Se cili vëllë me ka një fojt. Të mirat, kjatë nuk e di, po një fojt e ka. Si jam e gaq me mu, bo gru. Shla jebe! Du folën. Mirë pafshim, me të mera, kalof shumë mirë. Po bardhon këna, ka pështu, shla jebe. Du folën. Shla jebe.